Një familje nga peja dëshira të bëhen me fëmijë të dytë Joshua, me që foshnja u lind pa shenja jete. Mirë po i dhërimi për këtë familje nuk mbaroi këtu. Në mesazhin që baba i foshnjës së vdekur ja dërgoi ATV-s, sqaruan arsyet se pse trupi i pajetë i fëmijës së tyre nuk ju kthye më njëherë. Me 14 dhjetor është caktuar që në orën 12 ta marrim trupin për varrim. Pastaj aty u pa që diçka nuk ishte në rregull, sepse hezituan. Vrejtëm levizje të stafit, ju shkuam nga pas. Ata vazhduan në drejtim të dhomës së robalarseve dhe aty e pam njerin duke i marrë copat e foshnjës duke i futur në qese. Në bisedën e ti me ATV-n, a i tha se stafi mjekësor insistoj që për rastin të mos paraqiten në polici. Insistoj motra kryesore që të mos e lajmërojmë rastin në polici, por ne e lajmëruam dhe tani jemi në proces. Ekipi ATV-s gjatë ditës ka tentuar të kontaktoj me drejtorin e spitalit të përgjithshëm të pejes, mirë po, a i nuk është përgjigjur. Me gjitha të në përmjet një postimi në rjetet sociale nga ky institucion shëndetësor njoftuan se 7 persona janë suspenduar, pikrish për këtë rast. Ndërkaq, lidhur me këtë ngjarje, Ministria e Shëndetësisë njoftoi se ushtruesi detyrës së kryeinspektorit të Inspektoratit Shëndetësor është liruar nga detyra. Megjithatë, nga stafi mjekësor përgjegjës për këtë foshnjë nuk është arrestuar askush. Dhe varësisht nga çka rezulton nga raporti i Inspektoratit Shëndetësor dhe hetimet, atëherë do të merren edhe veprimet ligjore. Nuk ka të arrestuar për shkak se prokurori e ka vlerësuar se duhet kryen gjitha veprimet hetimore për ta kuptuar përgjësim penale që se thashtë të personit apo personave që kanë këtë rast. Për këtë rast ka reaguar edhe shoqata e të drejtave të pacientve. Për OK ka kërkuar nga institucionet përgjegjëse të marrin masa të menjëhershme ndaj personave të përfshirë në rast dhe personave të cilët kanë tentuar ta fshehin rastin.